28 janar të vitit 2022 mbylli syt një herë përgjithmonë revolucionari dhe atëtari tetovar Rafi Halili. Sot bëhet një vit që kur ai nuk është më në mesin ton. Trupi i tij tashmë prehet në varrezat e qytetit të Tetovës, kurse sot familjarë dhe banorët e lagjes së Çarshisë së Epërme erdhën tek vari i tij për të vendosur kurora me lule dhe për të nderuar veprimtarinë e tij kombëtare. Me këtë rast, familjarët janë shprehur të nderuar që banorët e kësaj lagje nuk e harrojnë babain e tyre, pasi që ai kohën më të madhe të jetës së tij e kaloi në këtë lagje. Deri në këtë moment, siç dita e përvjetorit kujtohet çdo dashamirë joni, jeni të parët. Shpresoj se jo edhe të vetmit. Por kjo është një minjohje në emën të familjes time, të fisit tim, edhe në emnin tim personal. Falënderoj shumë për ngushëllimet që keni arë këtu me i shfaqë. Vajti shumë gjatë në përbugjet e ish Jugoslavis për shkak të qëndrimeve të ti patriotike, prandaj edhe është quajtur Mandela i Shqiptarve të Macedonisë. A i dha shumë këti populli rrugën e lirisë, trasoj vetë dijen kolektive drejtë realizimit të idealeve. Sot jemi mbledh këtu në vend prehjen e të madhit të legjendës gjallë të kombit shqiptar, jo vetë në Maqoni dhe jo vetëm në Kosovë, për në gjithë hapsirën shqiptare. A i bashkë me familjen, me fëmijët, rinia, Shqipëri kuqe, Shqipër dëshmori dhe bashkëshorten, që e kishtë edhe shorë tjetës dhe veprimtarisë, sakrifikun gjonë matë madhe për atë dheu. Dhe ne ja kemi borç moral edhe kombëtar, unë do e quaj, ndoshta dikush do të thotë a është e vërtetë, është baba i kombit shqiptar, në gjithë trojet shqiptare. Ishte revolucionar i pashoq. Andaj ju falënderoj edhe një herë në emër të familjes gjallit Shqipër dëshmorit edhe neve familjarëve të tjerë. Veprimtari Rafi Halili u lind në fshatin Gajre të vitit 1950 në një familje bujare dhe të fisme, ku dhe kreu shkollimi fillor. Vitet e shkollimit të mesëm në Tetov nuk i përjetoj si krejt e tjerët, pasi që në vitin e dytë arrestohet. Në vitin 1968, kur bashkë me një shokë nga Kosova, Gafur Lokun, vendosin flamurin kombëtar shqiptar në një rrugë të Tetovës.